Jemi me Sali Berishën, o budallenj. Më bëhet shumë qefi që më ke ardhur, më ke nderuar, ma ke zmadhuar këtë zyrën e vogël. Më shumë. Nesër më shumë. Më pak se nesër jemi. O Rama. Okej, ti je Sali Berisha, ti je dikushi, je shumë kushi, jo dikushi. Nuk dalim për njeri atë. Ne kush dalim për Berishën dhe për Ramën që kanë fatet tona në dorë, me i mbështet me kap interes. Se Edi Rama apo edhe vetë sistemi, vetëm një person kam frikë në Shqipëri, edhe të e kam unë përballë vetes tani. Edhe nga frika e madhe që kanë kompleks, jo frika, se ju kanë kompleks, unë besoj se ju kanë kompleks. Të njëjtën trajtim kanë dashur t'ju bëjnë dhe juve, por kanë harruar që Sali Berisha o budallenj. E tmerrshme si ka për ta majtë presionin ky tipi. Është aq burrë sa ta mbaj presionin? Një nga pjesët e tua të karakterit që e vlerësoj më së shumti është fisnikëria e gërshetuar me trimëri. Edhe juve i keni të dyja, e keni, më thënë, edhe fisnikërinë si gentleman, po edhe trimërinë që nuk ta ka bërë syri tërr sa kam jetë unë që të mbaj mend. Sa duhet ish fare me këta, se s'janë, janë, më thënë, këta janë askushi askushve, a kupton, se askushi të jemi neve, këta janë më keq se askushi, jemi të gjithë aty për interesat e përbashkëta, dinjitetin, dhe... Të gjithë ata që shkruajnë tani po ku jeni te protesta e Zvërnecit e të tjera me radhë. E vërtetojmë edhe një herë që ne nuk jemi lojtarë skuadre.